Parë. Mirë, pra e që edhe një Kubi pyetje sot, për Zelenski, është diçka jo e kritikueshme. Për para se të flasim për Kosovën, që është dhe tema e këti, e kësaj bisede, zoti Burimi. Si pas kësaj logike, pra që ju thatë, nuk është e juaja, e ka thënë dhe Clintoni, cili është fati Ukrainës? Përderisa ajo vazhdon kërkon ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe të Bashkimit Evropian në këtë luftë. Çfarë do ndodhë me Ukrainën? E dhjen të shprehen, është ajo, janë dy shprehje, too big to fail, për bankat, kur ndodhi Lehman Brothers, një bank ku shumë e madhe, dhe shprehja tjetër është që kur ke një borxhë vogël është problemi yt, kur ke një borxhë madh bëhet problemi bankës. Në këtë situatë jemi sot. Nuk është problemi Ukrainës, po ra Ukraina, po lejuam neve që Rusia të fitë luftë, është gjithë Evropa që është në rrezik. Lufta e Ukrainës është lufta jonë sot. Prandaj Ukraina duhet mbrojtur me çdo, nuk duhet ketë opsion humbit Ukrainës. Sepse fiton pikërisht kjo botë jo demokratike, këto briksat që themin e sot, Kinë, Rusi, Turqia po ashtu, sepse është me dy kotuqe Rusi. Prandaj është për mua sot është nuk është vetëm lufta e Ukrainës. Do ketë një angazhim gjithnjë më të madh Perëndimit, do të përshpejtohet. Manorët ushtarake të vitit të ardhshëm janë më të mëdha në historinë e NATO-s, janë 3.5 milion ushtarë që do të, edhe unë e kuptoj këtë, të nxitim pikërisht pse po erdhi Trumpi në fuqi në 9/24, komplet kartat rishpërndahen. Okej. Okay. Dhe sot Evropa është më e kërcënuar, prandaj Macroni sot gjithmonë bën thirrje për një autonomi strategjike, s'mund të kesh më besim sot Amerika, sepse Amerika vetë nuk ka besim te vetja, por Biden është një, si thua, është një qorsokak geostrategjik botëror. Askush nuk e di ç'do ndodh me Trumpin. Është një, dhe këtë luan Serbia sot, por Serbia sot pret, prandaj Ukraina sot duhet se zbën të përshpejtoj të çaj frontin, duhet se në këtë luftë nuk ka fund. Kjo luftë nuk mund të Rusët thonë që një luftë mund të përfundoj me fitore, me humbjen e Rusisë, se Rusia ka bërë mërthamore, por kjo luftë po shumë ja thënë gazi to, nuk mund të mbaroj me humbjen e Ukrainës, sepse po humbim Ukrainën, humbasin të gjithë, të gjithë humbasin. Nëse i ke tanke të ruse, i ke në Berlinës. Dakor, e qartë, se kjo është një diskutim që do shumë kohë, nuk mjafton kjo bisedë.